Kreu i partisë Barazi për të drejtat e njeriut Vengjil Dule është shëlluar këtë të mërkur me vezë nga dy persona, teksa po futej në ambientet e spakut. Syri televizion ka siguruar pamjet e momentit kur Dule është sulmuar nga dy persona të cilët kanë hedhur vezë edhe tek automjeti i tij. Nga ana e Dules nuk pati kundrapërgjigje teksa ka vijuar rrugën drejt spakut për të marrë pjesë në seancën për shqyrtimin e ankimimit të Fredi Belerit në mbështetje të tij. Ndërkohë, lidhur me sulmin ndaj Dules, ka reaguar Partia Demokratike përmes sekretarit për çështjet ligjore Ivi Kaso, i cili deklaroi se qëllimi me vezi deputetit Dule është tjetër dëshmi e dorës së zezë së Edi Ramës dhe patronazhistëve të tij. Të qëllosh me vezë një deputet, kryetar partie opozitare, që po shkon në seancën e gjyqit të një të burgosuri politik të regjimit, është shenja më flagrante se qeveria dhe patronazhistët nuk përmbahen më në qëllimet e tyre. Ata cënojnë kështu jo vetëm raportet e pushteteve, por edhe balancën etnike të ruetur me fanatizëm nga shqiptarët ndër shekuj. Partia Demokratike i bën thirrje Ramës të lidh zagarët e patronazhimit që i ka vënë në rolin e patriotit, ne e sigurojmë minoritetin grek në Shqipëri, vendin mik Greqin, se ky është një akt i shkputur nga fjalori urrejtjes së Ramës. Sipas Kansos, Vengjil Dule, si përfaqësues i opozitës dhe i minoritetit grek në Shqipëri, është sot viktime dyfisht e Ramës dhe patronazhistëve të rilindjes, teksa shtoi se Rama, i cili ka shkatruar marrëdhëniet me Greqin, po urdhëron tashmë edhe goditjet politike ndaj përfaqësuesit të minoritetit grek.